sallallahu alaihi wasallam. Amin se ti shokët të tij dhe besimtarëve të cilët e tij deri në ditën e gjykimit. Mande dhe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Po takohem përsëri në këtë shtëpi për shtëpive të Allah subhanahu wa ta'ala, këtë ditë për ditë të dalluar të Allahu, që Allahu në ka ngarkuar dhe në ka obliguar që të lëmë të gjitha punët e dunja Allahu dhe të përgjigje me ftesës Allah subhanahu wa ta'ala, që të turbohemi, që të bashkohemi, që të lidhemi, me një qëllim të përbashkët duke kërku falet të Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu më na falë neve dhe të gjithë besimtarët shohin e alamin. E falenderojmë Allahun azza wa jall që Allahu na e ka bërë me arrit këtë muaj të bekuar të Ramazanit, me agjërue, që besa dhe na e ka lehtësuar shumë me përkatës për vendin tonë, e se cili vendi ko krimën e vetë, edhe pse mbi tatumator apo mbi tatumator kemi agjërue me lejnë Allah azza wa jall e te kaluam atë krizë kanë me ditë të mruara vetëm edhe pak dhe po përfundon dhe po vje bajrami inshallah Allah xhelal bën me dorë Ramazani e ne të falur krejt nga mëkatet tona që kemi bërë që një vit. I dërgojmë salavat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me sinqeritetin e plot familjes e tij besnike dhe shokëve të tij të sinqertë të cilët ndihmuan në përhapjen e kësaj feje dhe e kuptuan amanetin e Allah subhanahu wa ta'ala. Të nderuar vëllezër, sot do të kemi disa mesele të agjërimit, ku kemi arritur në kapitullin e 224 të kapitullit të agjërimit. Dhe mundohem sot të përfundojmë këtë kapitull fitësisht duke i përmend disa hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jo të reja për juve, por që ka nevojë të përmenden dhe të përkujtohen se Allah xhelal ka thënë wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, dhe përkujtoj muslimanë se përkujtimi ju bë dobi muslimanëve. Ju bën dobi muslimanëve. Duke mos u mërgo, fillon për disa mesele të agjërimit. ترانسميتوه حديث عن ابي هريره رضي الله عنه عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: اذا نسي احدكم فاكل او شرب فليتم صومه فانما اطعمه الله وسقاه. متفق عليه. Ky është hadithi i parë. Ku thot Ebu Hurajra e ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: në qoftë se dikush harron për juve, hanë dhe penë Ramazan. Dhënë, pahir. Ne jem të folë pahir. Shkon dikush është qeshme në të rrillë e lakma. Edhe pe ujë, pa qëllim. Ose e shë, kur e qetë frigoriferin, një pija të mirë, pja bën, hajde merëm, edhe pe. Edhe në momentin kur e ka pi, ka ronë menë se është një nushëm. Qka me bo? Ose e shë një kumëll tash, koha që bje këpem, një nuë shumë është e merë dhe hanë. Apo një dorë, apo një morë. Apo hanë një kafshot buk, apo e hanë një qka, apo ka plenja kullore, ka homër o habit. Ka menu se është, nuk është agjeru. Gjdo sen që ka ndodhë me tyrin që përmenu, o tjile që si përmenu, ka thonë pejgamberi se rëzëm, për jetim si sa u me hu, le të vazhdojnë agjerimin e tina. Nuk u prish agjerimin. A të kosh kjo lehtësive Zotit subhanahu wa ta'ala. Ma dhe që ka thot? Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Po vërtet, njërë përforcuese, jep me hip dyshimi njeriu me dyshim nuk bën me jetu vllazni. Kur njëri me dyshim nuk bën me jetu. Sikur se disa xhamat të shkollës thonë, a i fali sot hoxha 4 recata, 3 recata, a i fali 4-3, nuk shkojnë me dyshim se në ta. Do të më thonë prej me qërë. Atëherë qka? Dyshimi është asë që nuk është dohon në realitet. E ta për qka? Innema at'amahu Allahu wa saqahu, e ka përforcu Allahu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë se njëri nuk ka që nuk dyshon, njëri nuk ka që nuk habitet, njëri nuk ka që nuk mashtruhet. Atëherë
Allahu Gjelluala, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu Gjelluala e ka ushqy atë dhe ja ka hikteqë, e ka fresku. Dhe direkt, që të harrej që ty të ka po Allahu, për me hongër e pi, ka qenë bakshish. Shprejhem kështu, prej Zotit subhanahu wa taala. Për kundrazi, duhet mu gëzua, ja mu hidruaj që ka u habit. Sepse ne kur agjerojmë, nësi të shuamu në bje men. Po dikën e ka po Allahu për me smiron me nëheqë në Ramazan. Edhe me pi, ka dosh Allahu azza wa jall al-Qur'an për me harruhe. E cilë, kush është ta që harrën? Insani. Ne e në insan. Do më thonë, nuk është për mu bo ajin, për mu qërtuhe a që u habit. Bile kanë kërë ulemajt dhe lidhe me këtë fjallë, innema adhamahu Allahu wa saqahu, ka thonë, qëpse e dim që i përëson është vërtetit dhe vatë shumë njeri besimtare, nuk e prish agjerim me qëllim, dhe shumë të hongër së të piti që ka harruhe, mos u gotë me thonë, qavën, pjellon fëtë, prit, po të mëndej ka përru le moja, po në qovë se e kam goj, atëherë të nësit jeshtë. Jo me përvajt e përbires të gërqonë. Veç, hajtë që kjo gërqonë me punit, të prish agjerimin. Ato që ke hangër ma herët, jo, që kjo që ti të kujtue, halo për qapit, me dhëmë tu. Ja, që kjo du të më zhjith, jashtë. Këto du të me posë parasysh, këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mandej, hadithi tjetër dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është pytur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot, ja Rasulullah, akhbirni anil wudu. Ka thënë mua për abdesin, dëgjoni. Na morën abdes, e shumica e njerëzve që morën abdes du me posë kujdes. Me hongër e me pi, gën, nuk prish punë. Anë abdes, me bo me të shku ujt, është me sire këtë tjetër. Pse? Abdesi nuk është loja, jo. Asë nuk është loja shohit, asë nuk është diçka të të është ibadet. Dhe, kur njeri u e bëti ibadet, në ibadet me prish, me bëj ibadetin tjetër me dëpsu nuk banë. Atëherë, kur jetë të mora të shku mene të zotit ty, e qëfar mendje ju, të është ku, ka shkut, ka dorë me kullot të tërka. Jo, në abdes, çdo ibadet njeri ju të me përqendruhet vetën. Që ka unë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lidhe me abdesi, qale asbigh al-wudu, merë abdesi rinje. Jo me bam, i shtërpi këtë tesh, merë asbigh al-wudu. Njërë më precizi që është, duke mos hargju shumë, duke mos bëhet israf të tepër, mirë më të bukurën që mundet me marrë në një abdes. Sa që përpara, flesh tani moj men, kur kanë dash me marrë abdes, e kanë marrë e kanë qitë shkom. Në krahë kronën e majtë e ka qitë për shkit, i brikun e ka qitë në nëmën në dja. I ka anë dhe u pregadin për me, për marrë abdes. Në mënyrë që kur ka marrë abdes, sa që edhe ja ka shtru një përshkir, legenit kusë me stëpik, nuk i ka nërën 2-3 pika jashtë legenit. Ku ka marrë abdes, se s'ka posë qeshme. Që kjo është ezbëgë lë vudu, me marrë mirë precizat. Na, që tash mas gjumoj më po me i atë botë puqilë, krejtë, banjo. Shëshër që në lumë do. Se, hi bam, marrën abdes delën, la hawle wa la quwwata illa billah. Mandej që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lidhe me namazet, wa khallil bejne asabi, dhe bënja mes gishta qështu, jo veç hajtë. Kur me që abdes, duhet me lodhe mes gishtave, qështu khallil, me lodhe që pjesë, aja bënë të qështu, aja lodhe njën ka një, është problemi i yti. Me fjallë tjera, me i largu njerës dhe përlopër dhe problemi mes gishtave. Mandej qka? Wa abani për të listin shërë. Për të mësh, e losh gojen, me qumë me lodhe fytin. Përveç në Ramazan, thamë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Përveç në Ramazan jo. Ila në të punë të saimen. Mos e lojë fytit, kur ti eshtë të morë abdes në Ramazan, ashtu. Dhe është sunet, kur të shtish goj, veç mush gojnë ujë dhe me bëhë, dhe lojë fytit mirë. E në Ramazan, nuk bën një gjithë t'il me bëhë, sepse qofse ja bën një gjithë t'il, kanë thonë ulemoja, mund të prishin Ramazanët dhe me përsërit adit me agjeruhe, qofse të morë abdes, shkon ujtë në fyt, duhet me agjeru atë ditë e në fund, plus një ditë jashtë Ramazanit. Sepse nuk është kjo të gënë, po kjo është të morë abdes, nuk e ke qenë preciz që shka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kurse me hongër me pije, nuk prishim Ramazanit. Tregon Aisha radiallahu anha thët,
Ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam yudrikuhu al-fajr wa huwa junub min ahlihi thumma yaghtasil wa yasum. Mesela tjetër me Ramazan. Në Ramazan dëruar vëllezër musliman, prej syfyrit deri në iftar, as nuk bën me homër as me pi, as nuk bën me flet me gruan e tij, as do marroni i tij me fjala. Pas syfyrit, pas iftarit deri në syfyr e ki halal, me homër e me pije, me flet me nusën e tij, këtë është halal, këtë rregull. Tash Aisha, gruaja e pejgamberit, po ka dhënë për pejgamberin alayhis salam, edhe për çështjen e gjunullukut. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e nxën ke sabahi wa huwa junub, e ai i papastër. E ka nxën sabahi, do më dor syfyri, au kon i papastër. Min ahlihi, se ka flet me gruan e tij, thumma yaghtasil wa yasum. U çoi të merr të atë gusl, edhe vazhdoi ka xheni. Kjo vjen edhe për gratë që janë me cikël mujor, pastrohet, ju kanon cikli më herët, mirë po halo sulo, bën me amër syfyraja, e mulo masin ka në syfyri me forë sabahin. Ose gjunub, është i papastër, quhet hanbuk i papastër, kur përfundon syfyri, quhet hin bani lohet, edhe vazhdon me forë sabahin dhe vazhdon me xheni. Kjo është një rregull për rregullave që shumë njerëz dëshojnë në këtë çështje. Madje mesela katët me radhë Aisha transmeton gjithashtu. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam yusbihu junuban min ghayri hulm, ghayri hulm. U bë ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam junub pa ëndër. Jo në ëndër, në ëndër kush e ëndër si ditën, si natën, si para qenisim, as si qenia e dikon heq. Ç'a ëndër dikush? Ëndër edhe bëhet i papastër. Ç'a ëndër të ro borë pikë bere. Atëherë çka? Atëherë thumma yasum. Mandej fillon me agjëru. Dolla vazhdim, do. Atëherë çka? Kur ç'a ëndër kësaj forme me se po çeshën, pas të tregoj më. Atëherë çka? E vazhdon agjërimi, quhesh lahesh, jo më nejtë atë mjanë shretën ditën me nejtë, muslimoni s'bën që në më nejtë, sa i përket që në blokët, kanë kull ulemaja tonë, as prapur e shpisë ka mund s'bën me dalë me shketë, gjë në më dalë jashtë. Dhe se se li burë dhe grue ka posë në dhëmë fjere dhe hamam gjingun, por mu pasruhe. Mu pasruhe. Qatë që i ka nejtë gati kësa qështë. E na hoxëllar e kësoj sheku të stene, tu e le tu e të qyshash, po dalën edhe trek, po dalën mblejnë Allah. Gjënësh. Do edhe po shkojnë edhe po hinë pazar, edhe po bojnë trekti, ma dhe kur po vje ujtë pe kekut ati, pe i baklavës po latë, jo Allah. Nuk është rregull e. Sepse në qoftë se nuk ka ujë, vjen pyetje tejmumi, edhe ne duhet me marrë se cili musliman do të zbos shpit vetë do dhej pak, ose do zoll, edhe zolli është pjesë e dhejut. Në qoftë se s'ka ujë, si të mos Prishtinë se vynë, s'ka ujë me tejmum. Valla tejmumi është çështje imani. Çështje imani. Për ata pra duhet me pas kujdes, anë këtë çështje në Ramazan. Jo dhe është Ramazani, po në Ramazan veçanti, se mund mi ndodhi kuj. Mandej fillojmë në kapitullin tjetër 225 se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë afdalu siyam ba'da Ramadan. Cili është agjerimi më i miri mas Ramazani? Ramazani po shkon vllazni, shkoj. Po dojnë me ditë cili agjerimi më i miri mas Ramazani? Ramazani është farz. Shahrul Muharram, shahrullah al-Muharram. Muja Allahu al-Muharram. وأفضل الصلاة بعد الفريضة ابتدي نماز مس فرض ما يميري هذه كوش ما نبغى تنجي وش نماز ما يميري مس فرض ما فعل صلاة الليل نماز ناقص ايش فعل نماز ناقص مثنى كدو رشاد انا كيف جيت argument نماز الناس فعل 4 ركعات 4 يوم قول مفهوم nuk e kom qenë askon nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka falë 4 rekate namazin e natës. Mandej hadithi tjetër transmeton pejgamberi transmeton Aisha radhiyallahu anha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka agjëruar asnjë muaj tjetër më shumë se muajin Sha'ban.
Muj Shaban është muj para Ramazanit. Mandej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Ma min ayamin al-amalu salih fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayam." Dhe ditë e muajit Dhul-Hijja. Dhul-Hijja është muaj i 12 i kalendarit hijri. Muaj kur haxhit shkojnë në haxh. Që ato 10 ditë janë 10 ditë më të ngjeshura të ibadeteve. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, veprat e mira nuk ka më të mira vepra se çdo 10 ditë që Zoti i dën njeriu kur i bën. S'ka sen më të mirë se këto 10 ditë që i bën. E ka qëllimin për 10 ditë të Dhul-Hijjës mjetash. Tha, në shok të pejgamberit, ja Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah, as jihadi në rrugën e Allahut, a din çfarë jihadi do të thonë ajo? Keni harru? Po, keni harru. Jihadi është kur njeriu quhet armiku të fesë Zotit ja the mund. Stop, selam ju përbi, selam ju përzi musliman. Me bozullom. Jihadi është kur muslimanëve ju bëhet e padrejta dhe krejt musliman quhen kam dhe e bëjnë një revolucion për me largue okupatorin pa morë bashkë kush do të jetë ai. Qalu wala jihad fi sabilillah, fa as jihad rrugën e Allahut. Nuk ka vlerë më shumë se sa kush, se sa veprat në çdo 10 ditë Dhul-Hijjës. Subhanallah. Illa rajul خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. Përveç një njeri i cili u dal në xhihad, me veti ka marrë këtë pasurinë me veti, s'kalon kur hiç, i ka hu pasuria dhe vetvetja tina dhe s'u pyet. Përveç tina s'ponia ka kërkuar tjera se nuk mund marrë pyetje sende. Mandej kapitulli tjetër është lidhur me ditën e Ashurave. Do Ashura të ai thon Ashura, ai thon ty bendia qysh i kam mësues, nuk quhet Hashure, po dita e Ashurave. Të në Ashure i kanë thonë i thënë grunit që zijet. A nuk i në Ashure të? Ajo është grun i zijet. Ashure e ko kuptimin dita 10 e mujtë Muharram. Si më thonë 10 janari. 10 janari është grun i zijet? Jo. Mirë po, ignoranca e bët vete, mos dhja. Dhe qka kanë bo, kanë zi grun në natën në atë ditë. Për me dalume në të tjera. Kurse në të tjera, pe ignorance, i kanë dalume nata qirave. I ka thonë nata qirave. Pse i ka thonë nata qirave? Në islam s'po qiri, në islam zhenë të pyti kërpun heq. Krishterizën po. E ke po dhe qëta Prishtinës më dalën për 1 minutë hefte, një qiri për dhejësin që ato. Kjo është veprim krishter ortodoks. Nuk ka të bëjmë me islamin. Na muslimon, meqëm. Se s'dim kur që përfejtojnë, qka të qohëm dikon, qa është të veprojnë. E dash, e kanë qujtë për para nata e qirave. Pse nuk kanë pos me vdhes aslan për para, e kanë siguru një qira së 2 qiri, natën e madhe, e kanë vdhes qiri. Edhe të në nuk kanë di qa me bo, tjetër se e kanë qujtë nata e qirave, bosti një veprimi që kanë bo. E tash nuk ka reale, kjo ta mashira veç gati ju duhet falja, me gjithë se nuk i besohet ke këtë po, me gjithë tash ka ndale agregatat, vje kuha që kam i thënë nata agregatave. Qa kanë bërë natën e qira, kanë qitë halve. Kur u dek dikush ka qitë halve, kur u lim dikush ka qitë halve, kur ka pos dikush fatkesi u pështu kanë qitë halve. E qka është halvja? është e vetë një ambërësin që e kanë ditë grotona, që digët që qere këtë atijon e bëhat me qërveshë ati këtë atijon, se shprej avarit tjekën, se dhe meni. Atëherë qka nuk kanë ditë e halve në arabisht, do më thonë ambërësir, turte, treleqe, aj basa. E ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sujnë e Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka thonë do mënë, Qadadi ka thonë, sujnë e Nebi sallallahu alaihi wasallam, anë jomë el-Arafa, do hëtë për ditën e Arafatit. Që ka thonë, ju kafiru sënë madi u el-bar. Me agjeru ditën e Arafatit, Allah gjellu ala, t'i falë të kaluarët të tashme. Ja, një vit ma herë dhe një vit ma bërë. Ma ndaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në hadithin të sënë të Rasul Abdullah ibn Abbasi, anë Rasul sallallahu alaihi wasallam
Sama yawm al-Ashura wa amara bis-siyami. E ka agjëru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e Ashurave dhe e ka urdhërue me agjërue. Fillim para se më bë obligim Ramazani, ka qenë obligim me agjëru ditën e 10 të Muharremit. Kur shku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, i ka qenë ja udhëtu agjërue. Edhe ka mëse po agjëroni, ka thonë se në këtë ditë e ka shpëtuar Hazreti Musën Allahu azza wa jall ndeti prej faraonit dhe respektojnë këtë ditë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Wallahi jena ma të afër me të dhe ne do të agjërojmë në shëtutje, por ka urdhëruar pejgamberi me anëgjit një ditë përpara ose një ditë mbrapa. Një ditën e 9 me 10 ose 10 me 13. Që i Zoti edhe të jetë me nësirë nëse agjërojë 10. Kapitulli tjetër agjërimi i 6 ditëve të Shawalit, mash Ramazanit. Na alhamdulillah ka agjërim Ramazanin dhe secila ditë i ka me 10. Secila ditë i ka me 10. 10 herë 10 bojnë 100. 30 herë 10 so bojnë 300. Edhe 6 ditë na ka urdhëruar pejgamberi me fal me agjëruar jashtë Ramazanit, jo farz, jo obligim sunet. Dhe ka thonë: "Men sama Ramadanan thumma atba'ahu 6 min Shawwal", kush agjëron Ramazanin, mandej Kja për kuptu mandej, kur do pej Ramaz pej Shawalit, 30 e tjera që janë mas Bajramit, e të ba'a 6 min Shawal, e ka përcil me 6 dit të Shawalit, këne e si jëm të të. O sikur me agjuru një vit, e qysh jetë matematika, por deri sa të ka me 10, edhe 6 dit të bojnë, 10 herë 6 bojnë 60, 360 dit i ka viti kalendarit i hanës. Atëherë, bushët një vit i plot e agjërimit një njeri i cili sikur me agjur këtë vitin llogaritën të Allah subhanahu wa ta'ala. Mandej, është prej sunetit, është mubah me agjëru të honën me tajten. Dhe kanë bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ditën e honën, pse pa agjëran? Do një vëdhi. Pse po agjërë ditën e honën? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Dhalika al-yawm wulidtu fihi." Çat ditë jam lind, ditën e honën jam lind. Wa yawm bu'ithtu, dhe njëtën ditë mu ka shpallë mua Kur'ani. Honën ka zbrit Kur'ani. Do thotë kjo është aja që ka vëndu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e hone. Dita hone pra është dita që ka lind pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njëtën ditë ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe njëtën ditë i ka zbrit Kur'ani Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mandej thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Tu'ridu al-a'mala yawm al-ithnain wal-khamis." Paraqiten veprat e Zotit, rishqërtohen veprat e Allahut, ngritën veprat e Allahut, çdo të hënë dhe të hajde, fa ahabba an yu'rid alayya amali wa ana sa'im. Pasi që çdo të hënë dhe të hajde po shkoj kanë veprat e Zotit xhelwala, unë po dëshiroj që të hënë dhe të hajde bëhet jam në nushëm atë ditë. Jam në nushëm. Kjo është që ka ndalu e ka priorizuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Wa yataharru sawm al-ithnain wal-khamis. Gjithë pejgamberi zinte njerëzit që i donte honën e tajtë me agjërue. Pra muslimanët duhet me agjërue, jo vetëm Ramazan, ju duhet nëse morën obligative, është mirë, sunet. Alhamdulillah mund të dikoj që kryjnë Ramazanit, se s'moj bëllohen. Një hadith tjetër lidhe me 3 ditë çdo muaj. Edhe kjo është agjërim vullnetar, nuk është agjërim obligativ. Ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka agjëruar ditën e 13, 14 dhe 15 për çdo muaj. Apo net të bardhë e quajt. Pse? Në atë net kur hona është e plot, ose si bukë e plot dhe në bën drita, të na thojnë pej lloka ne po nxej hona. A ne nxej hona, skrini ja. Nxej hona pe knatës. Por nxej hona, do të thonë i ka agjëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këto net abdet e tyne netve, për arsye se Allah xhallahu ala e ka dash, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dash që Allah subhanahu wa taala këtë lehtësim që po avon musliman me këtë anë që të jetë ai agjëruar. Mandej transmetohet nga një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 3 sene nuk i kalon kurrë. 3 gjona pejgamberi nuk i kalon kurrë në jetën e vet. I ka lindue, i ka folë dhe i ka vepruar, cilat janë ato? I ka agjëruar çdo muaj ka 3 ditë. Por nuk e kalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtu. E dyta, e ka folë namazën e paraditës salatul duha. Salatul duha është namazi i paraditës.
Namazi paraditit. Dhe bile, këto neve na kanë thonë o gjëbar, suneti nuk falet kaze. Ajo? A falet suneti kaze? Ka thonë po veç suneti sabahi fale kaze. E kanë pas një hile shërëje që s'paku të sabojt ka ikë sabahu, e falë farzën, plus edhe 2 rekate i falë paraditit, nuk jenë sabajt ato, po jenë të paraditit salatul duha, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka falë 2, ka dhënë selam, ose ka dhënë 4, 2 plus 2, ka dhënë selam, ose ka falë 6, ose ka falë edhe 8 rekate. Në periudhën kur, pas lindjes së diellit kur falet Bajrami, 45 minuta mas i ka lind dielli, edhe 45 minuta apo para zavalit direktës në këtë periudhë kohore i ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 8 rekate, më shumti e minimumi 2 e më shpeshti 4 rekate salatul duha. E cila me për tjetër nuk e kalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me lëngur se kalon, wa bi an la anam hatta yut. Nuk ka flejt kur pa e falë vitrin. Kur s'ka flejt? Qofë ka qenë udhim, qofë sa ne, e gjumë i bëhet natën, apo? Atëherë, para se me flejt, ka marrë reqate, ka marrë abdest, i ka falë disa reqate. Ose ka falë një reqate, salat e vetër që i mësani ju, salat e vetër që e dini ju, salat e vetër e sa reqate i ka? Ha? 3 për reqate i otër. Salat e vetër nuk i ka 3, po i ka 1, 3, 5, 7, 9,